Que la pilla que con verduri. Rey, normal. Top C. Que os fast charging. Vireles. Vireles fast charging. Ya. Uachelo, dai. Chegamos. Dá-lhe chegamos. Ok. Ah, de... Astit. Já 4 GB. RAM memory 4. Dual pixel camera dimlit. Edhe tit. Edhe i reziston ujit. I rese këtu farë. Që shoshtë ma. Që ka stit që. G950. Color easy. European. Qëtu me prej qëtu Më nga ki bubrej kjo më shlan E qëtu du të me prej Hajde, bismillah Ma che fa e attori ma c'è il carton edhe ka SD carton edhe ka SIM carton tani këtu i ka pak më ndryshe edhe një pas ka qëtu prej këtu kja normalja edhe tani Type-C edhe kë far që kë direk këtu kabla këtu Type-C se këta e në Type-C të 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 qatë e ka edhe kallën dhe gjojësët e firmes AKG AKG të farë zëjët pa munkat zëjnë gjantë i bëni përdojshë se ta shkandarit Vireles Kabel ka gjë paska me thonë një Shë po shkru ish një Sholle ka një 2 metrë ose Ka gjë në vetë me këta që kurta Tash fast charging Ok Rë një që të Hajde ti Kuku be A ve kuku tipi është për para më pas kam nuk një foli gratis dhe për mbra pa qëtu që aprejmi që të farë edhe lajmë një kohë që shtu një aprej që të farë që të farë vegan edhe lajmë që shtu
Olha, Lizzie. E vou Gully Hole na du Vana por cartilha. Ah, vê com o Google Ads. Já vi o colo dormindo. Starting. Pô, Android. Uau, escovam, meu. Caspeita. The extreme United States. Ah, dai, ma si qua con l'inglese, spia gli amici di inglese, spia break, mi dico, da se sento work, boss, un duo, dove dai, next, stream, I agree to all, alle, jo, ist es doch, Pallica Travela, Skip Electo, Samsung Skip, Snavi, Skip Bemavone, excuse me, Skip, Finish, Later. Wow, ouch. Ah, beh, ciao, cal. Ouch, li metti. Ciao, uomo. Ah, ecco qua. Ciao, dai, come andiamo di aspetta. Focus on my back. Mi va batterie con versioni sto normale vai con pril sicuri pochi beprit nei software 3 nei update disca taglio le pack. Ja, aber bei dir ist mega gut. So laut kann ich. Heute Display. Fullscreen. Ah ja. Das ist der Mann. Easy Mode, ich dachte, für mich. Tu shkoj dyja të SD karta dhe SIM karta. Fajrë që që të balë ka qëtë njerë për njerë këshyëmi. Mushë me mushë të njerë.
Besoj që bali del. A është mirë është shkru të nëjë 3 leqa, të mytë kejt një 8 leqa. Të që në besë që është. Bali kom. As the card ya ditch na fa sa gi ka pranai. Okay. Çünkü okruysa mı geçirsin. Yesi.